Jam në studio me kolegin e Sona Ekonomi, e cila ka ndjekur gjatë gjithë ditës sot ministerialin e ministrave të jashtëm të Ballkanit Perëndimor. Është kjo një paradhom në fakt për samitin e madh të Berlinit që pritet të mbahet më 16 hetor këtu në Tiranë. Ndërkohë që nga Lugina e Preshevës do të kemi me Skype Shqiprim Arifin, kryetarin e komunës. Shqiprim, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që je me ne sot nga Presheva, e Esiona, faleminderit shumë që je me mua këtu në studio. Atëherë, Shqiprim, unë do doja të pyes pak Esionën në fillim për ministerialin që është mbajtur këtu në Tiranë, ka qenë pranishme ministria e jashtme e Kosovës Donika Kërballa Shfarc, ka qenë ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić, ka qenë ministri i jashtëm i Greqisë, zyrtar të lartë të Bashkimit Evropian, mbi të gjitha ministria e jashtme e Gjermanisë, është edhe vendi nga vjen ti para si të bësh e kryetari Luginës së Preshevës. Kështu që besoj që do të jetë me shumë interes. Esion, ajo që na bëri përshtypje sot në fakt kishte të bënte me qëndrimin e Dačić. Bisedë kokë më kokë me ministren e jashtme gjermane, nuk pranon të jetë pjesë e fotos së përbashkët. Fytyra duke që i nxinte gjatë gjithë kohës, ikën pa marr pjesë në drekën e shtruar për delegacionet, duke sikur e kishte sjellë njëri me zor, themi ne në Shqip. Çfarë përshtypje patë ti atje? Mund ta konfirmoj këtë përshtypje, ishte tërësisht i painteresuar për të ndjekur forumet që u mbajtën në dy sesione të ndryshme të ministerialit, dhe gjatë shkollës që po flisin liderët e Ballkanit Perëndimor, por edhe delegacionet e Bashkimit Evropian që ishin të pranishme, 24 tilla, ai her pas here dilte jashtë pallatit brigadave, është qelulishte shumë e bukur, dilte pinte cigare, shëtiste, pra nuk ose ishte një njeri që kishte ardhur aty për dëgjuar, për dhënë ofertën e Serbisë, për dhënë kontributin e vet në ministerial, për dhënë kundër ofertën, ndoshta në këtë rast për sa kohë ishte përballë Kosovës, fare. Ishte një njerëz që thjesht erdhi për të mos konfirmuar një bojkot Serbisë dhe nuk mori pjesë në mënyrë proaktive në asnjë prej elementeve që ai duhet konfirmonte. Pra kemi vetëm fotografuar një moment kortezie ku ai i urot mirëseardhje nga ministri i jashtëm Hasani, pastaj nuk pranoi fotografinë zyrtare edhe pse ministri i jashtëm gjermane këmbgulli për një gjë të tillë. Ajo ndërpreu takimin me të me idenë që do ta sillte jashtë, ai nuk pranoi të vinte. U bë fotografia zyrtare, Igli Hasani tha se unë do ta bëja të përpara flamurive dhe ku ishte flamuri i Kosovës, sepse është protokolli i tillë takimi siç është bërë në çdo rast tjetër. Ministra gjermane bëri sërish një takim me zotin Dačić, nga ajo çfarë u pa, nga hyrjet e daljet e tyre në korridoret të pallatit brigadave ishte një takim i tensionuar. Nuk se mund të themi to takime janë shumë ngushta për të parë çfarë realisht e irritoi ai shumë zotin Dačić, kur e dini do të përballej me një kundër reagim për të çfarë ndodhi në veri të Kosovës. Gjithsesi, ai ishte një njeri i cili nuk e pash të komunikonte me askënd, nuk e pash të dialogonte me askënd, me asnjë partner qoftë edhe europian. Madje kur ne i kërkuam për mesdhyrës si shtypet një komunikim për media, na tha po, unë mund të flas, por unë mund të flas vetëm në serbisht, nëse ju mund të më kuptoni serbisht. Dhe gjithkohës konferencës shtypet besoi se ai duhet di gjuhën e diplomatëve dhe gjuhën angleze, gjatë gjithë kohës kërkonte përkthimin në serbisht të gjithçka që ndodhte aty, duke pretenduar se ishte një njeri izoluar nga gjithçka ndodhte tjetër. E kuptoj. Edhe një pyetje para se të vazhdojmë me Shqiprimin. Sa kilometra larg rrinin nga njëri tjetri ministri i jashtëm i Kosovës dhe ministri i jashtëm i Serbisë? Ishin skajat më të larta të mundshme. Tavolina ishte rrethore, por po themi protokolli kishte menduar që të shmangte çdo keq kuptim të mundshëm dhe ishin po themi në largësinë më të madhe që mund të vendosesh në atë tavolinë. Sigurisht ministri shqiptar kishte në krah po themi iniciatorën gjermane, ministrin e jashtëm gjermane dhe në krahun tjetër zotin Varheli, ndërkohë që Dačić dhe Kërballa ishin në larg nga drejtuesit e njëkohësisht larg edhe nga njëri tjetri. Nuk vendosën në një mur mes tyre, jo. Nuk kishte mundësi për një mur, po muri diplomatik ishte i qartë. E qartë, e qartë. Shqiprim, besoj që të dukun interesante të gjitha shpjegimet e Esionës, do me thënë më interesant se kaq nuk ka si bëhet, apo jo? Është e qartë tashmë gjithashtu që ajo që ndodhi më 24 shtator pranë manastirit të Banjskës, është një zile alarmi dhe reziku për shqiptarët në Luginën e Preshevës. Ju e keni bërë të qartë në një letër dërguar kryeministrit Kurti. Sa të rezikuar janë shqiptarët e Luginës së Preshevës nga ndonjë lloj hakmarrje, ka grupe të ndryshme, grupet paramilitare nuk është se janë shuar ndonjëherë në Serbi. Gjithmonë ka pasur thjesht janë zëvendësuar nga një emër, shkojmë te një emër tjetër, por gjithmonë kanë ekzistuar në atë strukturën e shtetit të Serbisë. Po, është e vërtet, po para se të hynë e këtë pyqe, vetëm shkurt, mu së më bjenë për interesant, me thomë drejten, sepse
përndaqi që kjo ka qenë një takim i nivelit të ullët, dhe që është një nga njerëzit kryesor të Mirë Moshoviqe, Dora Gjata atje, ka qenë në kryeministri i Serbijës, ka qenë në personit cili ka udhëheqë postët e larta të Serbijës, dhe tashti ministri jashtëm është pak sa e munduar, është që e mundon ai post, dhe vetëm e bërë kështu për profite politike, dhe në këtë kontekst, ai në këtë form jo të bojkotimit dhe tjera, bëhet edhe lajm në Serbi dhe i furnizon ato votues të ekstremist radikal të cilët ata kanë synimin në këtë form, ai e siguron vazhdimësi pushtetin për me qenë një 20 vjet tjera në pushtet se 30 janë pak për ta, ata shall hajde një 20 tjera. Është politikani më i vjetër sot në këtë takim në Tiranë. Kurse po, ata është kthejmë të aktualiteti. Është vërtet, në një akumë drejtuar me shumë shqetsim, jo vetëm kryeministit Kurti, por edhe kryeministit Rama, por edhe Washingtonit, edhe Bruxellit, por edhe Berlinit, ju kemi drejtuar me letër, sepse besojmi që sulmet të cilët kanë ndonë në veri të Kosovës, por të cilët janë vetëm piku i icebergut, sulmi është vetëm një, po aty ka qenë planifikuar një operacion i tërë, i cilë të cilën asne vetë sot hala e në nuk e dinë se ku e ka pas qëllimin e ti, ku shqyqërës do të qëllimon pash hetime dhe shpresojmë që do të mërë rezultatët e hetimeve, por sulme të cilët pas si ndodhëm, jënë përcjellur nga Beogradi zyrtar, në form të asaj që e kanë implikuar dhe Preshevën. Për shembull, prezidenti Vučić ka thënë që në këto sulme ka pas të përfshir edhe shqiptar nga Lugina e Preshevës, edhe të cilën çdo serb apo çdo serb radikal ekstremist apo i njëjti grup që u tërhequr apo një tjetër grup tjetër që ekziston brenda Serbisë mundet me marrë si motivacion për të sulmuar neve shqiptar këtu në Lugin të Preshevës, dhe në këtë form ne e kemi potencialin e lartë të asaj që jemi të rezikuar, edhe detyra ime ishte dhe do jetë në vazhdimësi që të alarmoj, edhe pikrish këtu e ka pas qëllimin letra drejtuar edhe Kurtit, në këtë letër, unë kërkoj që të vazhdoje dialogu, sepse sulmi apo operacioni planifikuar në veri të Kosovës është, si që të thanë, shërbimet amerikane, e sponsorizuar nga Rusia, edhe unë mendoj që është një masë shumë të madhe bilës e sponsorizuar nga Rusia dhe e implementuar në përmjet Serbijës, sepse Rusia dhe Putini kanë interes të lartë me kryu fush beteja të reja, si që kryu në këtë verë në Afrikë, si që kryu edhe paralelisht në Kavkaz, edhe tash në Balkanin Perëndimor, ku dy projektet kryesor të Shteteve të Bashkuara ekzistojnë, e cila është Kosova dhe Bosnia. Pra, ky potencial i rrezikut ndaj shqiptarëve në Lugin të Preshevës dhe për të zhvendosur atë që është planifikuar në veri tash në Lugin të Preshevës, është potencial shumë i madh dhe këtu kërkoj që dialogu duhet të vazhdoje, mos të vendosni logjika të ngushtë interne, lokale aty të Prishtinës apo të Kosovës për interesa të votave, por të jemi shumë të menqër, të vazhdojmë të ulime në tavolinë, në trojes, dhe të bisedojmë për hir të stabilitetit të sigurisë, jo vetëm politikë, po të sigurisë në vazhdimësi në këtë rajon. E kuptoj. Në fakt, tani kam një pyetje për të dy, por do doja përgjigjen tënde së pari. Është një situatë e komplikuar, askush nuk mund të thotë nëse ajo që ndodhi më 24 shtator është fillimi apo fundi. Ka shumë nga ata që janë analistë politikanë që presin dhe thonë që mund të ketë incidente të tjera, që nuk mund të parashikohet dhe nuk është e parashikueshme situata atje. Ka gjithashtu qëndrime të ndryshme në lidhje me rolin e KFOR-it, forcës së NATO-s në veri të Kosovës. Do doja të të pyesja Shqiprim, si e shehtit, sa me rëndësi është që të shtohet të rritet numri i trupave të KFOR-it dhe të ke një rol shumë të rëndësishëm për të mos lejuar tensionim dhe përshkazim
të situatës atje, duke pasur parasysh në fakt edhe atë që ka thënë komandanti i KFOR-it generali Ristuça, që thotë prania e KFOR-it atje ishte shumë e rëndësishme për të mos lejuar për shkallëzim të situatës edhe më 24 shtator. Do doja ta pyes më vonë pas jush Esionën të njëjtën pyetje, duke pasur parasysh edhe ajo që është me interes është qëndrimi i Shqipërisë, i qeverisë shqiptare, i kryeministrit në lidhje me të njëjtën çështje. Por i pari e keti fjalën. Unë e thash vetëm e ceka, unë jam i bindur që Rusia ka motivacion të lartë në vazhdimësi me eskalu situatën këtu. Dhe e sa të vazhdoje lufta në Ukrainë, si mas asymetrike kundër aleancës perëndimore që ne jemi pjesë e saj, është eskalimi në disa pjesë të globut ku direkt për direkt implikohet për aleancë perëndimore në vazhdimësi. Unë shumë besoj, unë nuk besoj që Putini ka qenë i zhgënjur me 3 vjet politik bërjen nga Prishtina në Kosovë. Përkundrazi, unë besoj që Putini ka qenë shumë i gëzuar për kryeforcien e cila u shfaq në Prishtinë kundrejt Amerikës dhe për fjalorin si që ka qenën i kurtit ndaj Amerikës që është naiv Amerika e tjera tjera. Dhe thotë, unë besoj që u konën i motivuar fort për të vazhduar strategjinë e tij të eskalimit në fush betejat tjera si mas asimetrike për Ukrainën dhe besoj që vazhdon të jetë edhe pas 24 shtatorit, sepse sidomos mos suksesi i këtij operacionit në veri të Kosovës, është një motivacion shtesë, ja, sepse kanë dështuar në veri të Kosovës, dhe tash kanë edhe një motivacion shtesë për të realizuar dikun tjetër, a është për shembull në Luginë të Preshevës, që është më e lehta, sepse këtu nuk ka kontroll hyrje dalje, kush doje hyn, edhe kush doje mundet me dal, ka koncentracion të lartë të shërbimeve e tjera tjera, kemi afër Luginës së Preshevës, e kemi një kamp militarik të rusëve, e kemi pak më larg 200 km larg për Luginës së Preshevës, e kemi edhe një qendër të spionazhës të Rusisë. Brenda vitit të kaluar janë aktivizuar në Serbi qindra kompania ruse të cilët japin në shërbim ushtrime paramilitarike e tjera tjera, do thotë këtu tereni është i formuar shumë mirë për të eskaluar situatën e në Luginë të Preshevës kishte qenë aja pika e Akilit. Pra, fembra e Akilit, po. Fembra e Akilit, po. Fort. E Bosnia është e njëjta, në Republika Srpska e kemi një person vetëm i cili është dorapothës dhe rusofil, Dodiki, i cili nuk e ka fare problem, vetëm që japet dritën një shi në Putini me eskalu situatën, e vetëm politikisht e ka përgatitur ata gjë, dhe vlenë njëjta, në Republika Srpska kontrollojnë serbët se kush hyn e kush del. Ja, nuk kontrollon nuk kush qëtër, dhe në këtë formë edhe gjë është një pikë qëtër e Akilit, pra normal Akili vetëm një e ka, po kësa i radhe Balkani 2 i ka, pra Kosova... I bëm tre Shqiprim, i bëm tre. Veriu, Lugina edhe Bosnia, apo jo? Po dhe Mali i Zi nuk duke që është largë, duke pasur parasysh qëndrimin e partive pro-serbe atje. Kështu që katër. Do më thonë, influenca ruse në vazhdimësi po vazhdonë, nuk po tërheqet, pse i kanë sankcionet nga Evropa, po vazhdonë të jenë aktiv, po vazhdonë edhe të jenë të motivuar, mi a këthy në të njëtën monedë SBA-s edhe kësaj bashkimit e Evropian, në kuadrët e kësaj, unë besoj që kryeministri Rama e ditë të njëtën, pasi unë e përdi me siguri edhe ajedin, edhe besoj për këtë arsye e ka cekur edhe këtë pjesë që KFOR-i du të shtoje pjesën agjenal të ushtrisë në veri të Kosovës, jo për me nënshmu Kosovën, jo për me dajtën autonomien si që përdor të ashtë vetë vendosja atjera atjera për pojena politika, por vetëm e vetëm për arsye se e din që agjeo është një pikë Akilit të cëmë duhet tash me e siguru, dhe me e siguru në form të duhur e bojnë KFOR-i më shumë se sa duke shqetën. E qartë, e qartë. Esion, je dakord me Shqiprimi në këtë pikë?
Unë nuk mund të them nëse jam apo jo dakord, por duhet të shpjegoj qëndrimin e qeverisë shqiptare, e cili fillimisht është ka qenë ndryshëm dhe është sqaruar po themi se të mund të qenë keq interpretuar. 4 ditë pas ngjarjes, 27 orit, kryeministri Rama në konferencë shtypi tha që KFOR është koha që KFOR të marrë menjëherë nën kontroll veriun. Kjo u interpretua sikur qëndrimi i Shqipërisë ishte që vetëm KFOR të garantonte sigurinë aty dhe të dilin jashtë loje autoritetet kosovare, pra policia dhe FSK-ja. Ndërkohë që me kalimin e ditëve, edhe vetë kryeministri Rama, edhe vetë ministri i jashtëm, po edhe rezoluta që Partia Socialiste propozoi në kuvent, nuk kishte këtë fjali, por kishte një fjali tjetër, fjali që Shqiprimi e citoi dhe që e mbështet, që KFOR duhet të shtojë pranin e saj në trupa në veriun e Kosovës. Dhe në një intervistë që do të transmetohet shumë shpejt në ABC News, ministri i mbrojtjes Niko Peleshi ka specifikuar se pse Shqipëria kërkon që tashmë që Serbia provokon duke çuar ushtrinë e saj në veriun e Kosovës, duhet që KFOR të jetë aty. Ministri Peleshi, që përfaqëson qeverinë shqiptare, thotë se nëse në një situatë hipotetike Serbia guxon të bëjë të tilla manovra apo të ta kalojë atë kufirin e brisht që ti e një më mirë sa unë në veriun e Kosovës, nuk është as policia e Kosovës dhe as ushtria kosovare njohur si FSK ajo që mund ta përballojë. Do duhet që KFOR të jetë e gatshme në sasi të shtuar trupash për të garantuar një provokim të mundshëm nga ana e ushtrisë serbe. Kështu që në këtë kontekst, pra nëse lexoj me vëmendje këtë deklarim të fundit ose të sqarim më të plot të qeverisë shqiptare, po mund të bije dakord. Nëse më pyesni për deklaratën fillestare si u kuptua ajo që KFOR marr në kontroll veriun, nëse e kuptojmë si KFOR dhe jo policia Kosove në veri, do të rezervohesha për ta dakordsuar. Ai kuptoi. Ai kuptoi. Unë të falenderoj shumë, Nesion, që ishe me ne sot në Balkan Update. Shqiprim, kam 30 sekonda dhe dua të ta bëj edhe pyetjen e fundit. Është shqiptarët e Luginës e Preshevës, kush i mbron, duke pasur parasysh këtë situatë ku jemi. Pra në situatën aktuale, faktike, me tensione të ngritura dhe shumë të rrezikshme në rajon. Hyqë që më vend, unë e pikë se pare njëherë, shpresoj tek Zoti që na mbron se dukush për momentin që ata nuk e shohin gatishmëri, nuk shoh dëni fjalë, nuk shoh dëni kontakt apo si më thonë që na kanë kontaktuar neve këto që do të jemi na pranë jush. E vetmja deri tash si përgjigje ndaj letrës që e kam dërguar ka qenë që ndërkombëtar do thotë Washington, Brussel edhe Berlin e tjera kanë thonë kemi pranuar, do të kemi parasysh shqetësimet e juaja. Nga Prishtina, nga Kurti, enda asë një përgjigje nuk parë, kështu që unë e presë spako mi që të tonë ndërkomtarë, në momentin që inshallah zëndollë, po në qopë se ndollë, atërë tjenë ata spako prezent, se me pritë prej tjerëve, mos vetë halli prej neve. E, kuptoj. Shqiprim, falinderit shumë që ishe me ne sot në Balkan Update, për të gjitha komentet, shpjegimet, analizën dhe përfaqësimin e qëndrimit të politikës në Luginë e Preshevës në lidhje me këtë që po ndodh. Falinderit shumë, vërtet.